Për shëndetje klasa 7, Tema që do zhvillojmë për sot është Zana e vizitorit, e shkruar nga Gjergj Fishta. Kjo pjesë letrare është shkputur nga kryevepra e Lahuta Malsis. Para se të kalojmë te komenti letrar, do flasim rreth poetit Gjergj Fishta. Lindi në Shkodër, poet kombëtar, Cilsuar si Homeri shqiptar. I ka kënduar gjuhën shqipe me këto vargje: por si kanga e zogot verës. Që valzon blerim të prillit, por si ambli fladjerës, që lë mund qit e drando filit, por si vala e bregu detit, por si gjama rëfes gjetare, por si ushtima një tërmeti, një ashtu asht gjuajon shqiptare. A më i të reguasi me qartit të qenit shqiptar, është gjua shqipe gjua e përëndisë si shtot fishta. E trashguar brez pas brezi, e ruajtur me fanatizëm nga patriotët e më dhejnë. Janë bërë shumë sakrifica, që ne të flasim këtë gjua një që nuk në gjason mas që tjetër. Pra gjua shqip është të sa dhe sari unë është diamanti që muar, është rubini me vlerat rala. Gjëshfishta kryetari i Komisionit të Alfabetit Shqip në Kongresin e Manastirit dhe meluesi i Liceut Franciskan si në Shkodër, përfaqësuesi i Shqipërisë në Konferencën e Parisit dhe në Konferenca Ndërballkanike. Kryevepra e tij la huta malsis, e cila mbështetet në tre në tre tipe këngësh: historike, kreshnike, autoriale. Këngët historike ngjasojnë me ato këngët historike popullore. Këngët kreshnike ku imaginata kryuese e poetit është në gjashme me ciklin e kryshnive, apo të baladave populore. Këtu kemi pjesmarin e orve, të zanave, shtoj zëvalet. Dhe këngët autoriale, ku imaginata poetit kryon stilin vetjak. Pra, po në këtë mënyrë, duke gërshetuar, konceptin popullor me imaginatën e vetë, fishta realizon heronj të ti, pa kryon heronj të ti, dhe heroina e letrare të këzana vizitorit është tringa. Para se ta lezojmë dhe para se ta komentojmë, ku e kemi ndeshu në personajin e zanës në vitin e kaluar. Një kemi bërë të tërgimi i fuqia e mujtë, e shkruar nga Mitru Shkuteli, pra dhe Mitru Shkuteli unë bështet në krim të arin popullore, pra në folklor. Shkrimtari ka gërshetuar në proz disa nga këngët legjendare të ciklit të Krishnikëve dhe u muaj është një personazh të këtij cikli. Le të vazhdojmë ta lexojmë Zana e vizitorit. Në natë pik e të një bresht, po kish pas një rudin. Ish rudina i gjanë e gjatë sa hedhë njëri i pesh në dorë, të në bliri me lullet njoma, me strudinës një shkam bi gjallë, në në të shkam një gur për jaklit, gura ishte uj po kishte, sa me bluaj një gur mullini, aty dilshin ore zana, për me u la, për me u fladit, in përrezi që lëshon hana, dorë për dorë, Val me unë gjitë me unë gjithë vale me lodruhe, me lodruhe po me kënduhe, me kënduhe me valzoe, me bëllbëllat verë sa, në dirë për akë të ditë sa, në bjetë rodin i te jo gurë, zana e madhe shtoj zë valet, ka ullë të ringë në bartë njën, që i lisyt më drita i syvet, që ka të kjo hi e randë, A po e shek ku sa shtut la? A më i zanë madhe. E kësaj mi raft oj pikë madhe. A shtut la me uj për akullit e me lot të syve të ballit. Se as kur ndilshen bjesht më dha, më në ati jetë kur si jam da. Kam djenë pranë bjeshkës e vërinit, si e johana për një gjatë yllit, kur bandjeli me përendue shkruar në gegërisht Ju dhe levzoni dhe fjallorin këtu, bik, dhanë mi diz të shkëmbive në maj, bresht, pyll me bredha, rodin, shesh i gjerë me bartë të në malë pra lëndin, sa me bluë, sa të bluë, e kë shumë e radë dhe ashtoni të levzoni fjallorin këtu. Kalojmë të këpyetjet. Pyetjen e pare shikoni vetë. Lëm të pyetja tre. Qëpar kanë dodhë më parë dhe qëpar par po ndodhë në qasin kërë e thënë poeti? Qëpar kanë dodhë më parë? Tringa, vajza malsore shqiptare. I sumur dhe vajvë dhe vdes, vajjo, del duke luftuar në dhëndë të ti, për të mbrojë të nderin, pragun, bukurin e saj të paprekshme. Pra ty gërshetohen trimëria, a dhe tarizmi deri në flin, duke nga dhënë poeti idete emancipuese për femrën shqiptare dhe tragizmin aktual të saj. Po në qasin të që fa ka ndonë në qasin kërë fen poeti, Zana e ma së bashku me rorët e zanat e tjera kanë parë se si tringa luftoj heroikisht dhe në qaset e fundit dhe, ata, dhe ato kanë vendosër ta marrin trupin e tringës dhe ta vendosin në biesh në lugun e në logun falin e zanave në logun e zanave për t'i bërë ndjerimet e fundit Cilat janë qenjët fantastike që veprojnë në këtë mjedis pra qenjët janë fantastike janë orët, janë zanat janë shtoj që ne kemi parë në folklor që vep... ndikojnë në veprimet e kreshnikve A i përmënd poeti fjallën vdekje? Jo, nuk e përmënd, pse? Dhe kemi dhe primin në pra ku ku, va, ku vëllaj vdes dhe ngellet e motra për të luftuar, pra që i cila nuk i dërzot vdekjes, por pa vdeksis, e cila mblonderin, pragun, bukurin e saj, ajo që në gjithë më tutje me tringën në perspektiv dhe në retrospektiv është një endje e mitologjisë shqiptare dhe në imaginatën e fishtës. Edhe kështu do shikoj me radhë pyetjet e tjera, bukuria në këto varg është e pranueshme, te heroina kryesore e cila, Tringa, te qenjet fantastike, te orët e zana të, të shtrzovalet, te peizazhi, gjithçka, gjithçka na jep në një mjedis fantastik, një mjedis prallor. Ja shikojmë këtu. Në natë biget e një bresht, po kish pas një rodin. I shudin a i gjanë e i gjatë. Ta në blirimi lullet njoma, pra është që në një sfond, në jep në një sfond të mrekulushëm të natyres shqiptare. Daloni në këto vargje, rëfimin e autorit, fjalet e personajit, ku shishin rëfimi, Kush është rrëfimi autori këtu? Në nat pikë të një bresh pa në rrëfën autori edhe de këtu. Po fjalët e personazhit. Qi i sut moj drita e sy vet. Çka të ka ra, ju hi e rand. As po shek kush ashtu të la. Ashtu të la me zana e madhe, e kështu me radhë gjeni pra. Dhe ju do të plotësoni ushtrimin tet. Do ta fotografoni. Dhe që për gjë gjë, do më përësi. Gjeni kuptimin e kësaj similitude, ne kemi thënë që similitude është një krasimi zgjeruar, si e Johana për një gjatë yllit, kur ban me përëndue. Pra, bajtimi zanave është një mjaft prekës, ato do të ndjejnë mungesën e trengës, dhe lidhja yll dhe han nuk do të jetë më një lidhja ngushtë, tjetër, qëfar që qëllimi i poetit ka qënë të himizohoj virtytet e shqiptarëve. E këshu do dhe vazhdojnë dhe me pyetjen në gjasht, që shë nuk është pyetje e vështirë, dhe dhe tyrë të gjeni dhe shkruani i fletori pitete dhe shprej të tjera të figurshme. Pra ju pyetje në tetë, dhe, dhe keni, gjeni fjalet kështë të përshkrimit natyrës, fjalet kështë që shprej në djenja. Miru dë gjo